Horoskopi ditor e marcë, 16 gusht 2022. Demi, ambienti në çift do të jetë i zymt. Mos flisni me partnerin për ndonjë të fshehtë që mund t'i keni mbajtur, sepse atmosfera do të ndizet më tepër dhe mund të keni mos marrëveshje të mëdha. Beqarët do të kenë mundësi me shumicë për të joshur. Disa do të afrohen mjaft me një mik të vjetër. Tregohuni më të kujdesshëm me financat dhe menaxhojini me kujdes buxhetin tuaj. Demi, dita e sotme do të jetë shumë e qetë. Do të jeni më të qartë për të ardhmen tuaj dhe do të merrni vendime mjaft të rëndësishme. Beqarët do të kenë takime me shumicë, por nuk do të arrinë të vendosin për personin që bën për ta. Merrni gjithkohën e duhur për të menduar. Ndërsa në planin financiar gjërat do të shkojnë më së miri, më në fund do të zgjidhni dhe problemet më delikate. Binjakët, në ndikimin jo shumë të mirë të yjeve, jeta juaj në çift do të hyjë në një periudhë tensioni. Bëni çmos ta rregulloni sa më shpejt situatën, duke dialoguar sa më qetë. Mos i lini keq kuptimet të prishin atë që keni ndërtuar deri tani. Beqarët do të kenë një takim mjaft të veçantë, përfitoni. Financat do të përmirësohen ndjeshëm. Sot do të blini të gjitha ato që keni menduar prej kohësh. Gaforia, mundohuni të jeni më të kuptueshëm dhe më tolerant me atë që keni në krah sot, nëse doni që gjërat ju shkojnë mirë. Do shihni që shumë shpejt harmonia do të mbizotrojë në lidhjen tuaj. Beqarët do të dalin në takime, por nuk do të mund të nisin dot një lidhje serioze ashtu siç e kanë ndëruar. Tregohuni larg pamës në planin financiar. Edhe pse buxheti do të jetë i mirë, mendoni edhe për të ardhmen. Luani, dita sotme do të jetë më e qetë dhe më e bukur për çiftet. Do largoni rutinën dhe mërzinë që ju kishte pushtuar. Partneri nga ana tjetër do të gjunjëzohet para jush dhe do t'ju bëjë një propozim të veçantë. Beqarët do t'i shumëfishojnë aventurat, por nuk do të kenë dëshirë të krijojnë një lidhje serioze. Me financa do të keni shumë kujdes. Nëse jeni në punë, do të merrni një shpërblim goxha të majm. Virgjëresha, gjatë ditës së sotme do t'i mendoni më mirë gjërat në lidhjen tuaj dhe do të merrni disa vendime. Flisni për gjithçka me partnerin në mënyrë që edhe ai të jetë në djeni. Beqarët do të takohen me dikë i cili nuk bën për ta. Kujdes, sepse ai mund të përfitojë nga ju dhe t'ju lëndojë më vonë. Mos bëni asnjë transaksion të nxituar financiar, sepse situata do të jetë goxha e ndërlikuar. Bëni edhe pak durim. Peshorja, nuk do të ndiheni sot mirë pranë atij që keni në krah. Flisni me të dhe mos e mbani këtë lidhje vetëm për t'i bërë shefin. Mendoni pak më shumë për veten tuaj. Dita duket premtuese për beqarët. Bëjini sy të katër dhe shfrytëzoni çdo mundësi që do t'ju jepet për të dalë. Financat do të jenë të mbrojtura. Nuk do të keni probleme, kështu që përfitoni për të bërë ndonjë shpenzim më tepër. Akrepi, do e forconi dhe më shumë lidhjen tuaj sot dhe do e keni më të lehtë të flisni për gjithçka me atë që keni në krah. Do të kaloni momente shumë të këndshme dhe mjaft harmonike. Beqarët do të jenë më të përkëdhelur nga yjet. Do të arrini të bëni për vete atë që ju pëlqen prej kohësh. Financat do të jenë delikate. Ulni me njëherë shpenzimet nëse nuk doni të ngeleni pas një lek. Shigjetari, edhe ju dhe partneri do të tregoheni tolerant gjatë kësaj dite. Do të flisni për ato që keni kaluar dhe për të ardhmen së bashku. Mos bëni shumë plane, por merrini gjërat si t'ju vijnë. Beqarët do të joshin pa pushim. Mundësitë për takime do të jenë të shumta, por nuk duhet të nxitoheni për asnjë arsye. Ndërsa me financa duhet të tregoheni vigjilent dhe mos shpenzoni kuturu, sepse do të mund të keni probleme. Blicjapi, yjet do të ndikojnë mjaft pozitivisht sot në jetën tuaj në çift. Do të kaloni më shumë kohë pranë partnerit dhe kënaqësitë që do të përjetoni do të jenë të mëdha. Shfrytëzojeni sa të mundni ditën. Edhe dashuriçkat e beqarëve do të favorizohen. Do të jeni shumë sensual dhe të rreqës. Fati do t'ju buzëqesh në planin financiar dhe do të mund të kryeni ndonjë transaksion të rëndësishëm. Ujori, dita duket shumë premtuese për planin sentimental sot. Shfrytëzoni çdo moment kur të jeni pranë atij që dashuroni. Beqarët do të ndeshen me dikë interesant në dukje.
Njihuni më mirë me të për para se të mendoni të bëni gjëra serioze dhe t'ua thoni të gjithve. Do të keni vështirësi në planin financiar gjatë kësaj dite, por me maturi dhe falë mbështetjes së miqve do t'ja dilni mbanë. Peshqit, do të ndiheni shumë të lumtur sot, pranë atij që keni në krah, dhe nuk do të doni të shkëputeni për asnjë moment. Shprehni sa më shumë ato që ndjeni dhe do e konsumoni më shumë lidhjen. Beqarët duhet të presin edhe pak sepse as sot nuk do ta gjejnë dot personin e duhur. Me financa do të keni probleme. Mos abuzoni me shpenzimet, por ruani një ekuilibër në mënyrë që t'ia dilni.